Drejtori i teknik i ekipeve kombëtare në Federatën Shqiptare të Futbollit Fulvio Pea ishte i ftuar në një takim me drejtuesi dhe trajnerët të Akademisë Llaznia. Ai mbajti një leksion për kalimin e të rinjve nga akademia tek ekipi i parë. Pea prezantoi para trajnerëve të Akademisë Llaznia punën dhe projektin e Federatës Shqiptare të Futbollit për zhvillimin e të rinjve. Në fjalën e tij për media, drejtori italian shpjegoi rëndësinë e këtij takimi, por gjithashtu foli dhe për fushat stërvitore ku çuditërisht tha se nuk ka diferenca mes barit artificial apo natural, sepse fusha sintetike nuk është problem, duke qënë se në Shkodër bie shumë shi. Jam këtu për të ndarë eksperiencën time me të gjithë trajnerët e Akademisë Llaznia. Jam pak i habitur, për mirë që sot këtu janë edhe ish futbolistët e Akademisë dhe lojtarët e ekipit të parë. Kjo jep një ide për klubin e Llaznisë se sa të bashkuar dhe kompakt janë. Metodologjia e punës dhe programi teknik janë thelbësore. Në Shqipëri kemi rritur numër një skuadrave, kryesisht te grup moshat më të vogla. Sa i takon fushave, di që presidenti Duka është shumë i angazhuar për të ndërtuar fusha dhe qendra sportive të reja. Këtu në Shkodër presidenti Duka ka takuar kryetarin e bashkisë zotin Beci. Për çdo klub fushat janë shumë me rëndësi, por me sa diun presidenti Duka është shumë i interesuar për të përmirësuar këto gjëra. Personalisht fusha sido që të jetë, si me bar natyral ashtu edhe me bar artificial, për mua nuk ka diferencë. Nevoja është për ekipin e parë që fusha të jetë me bar natyral, pastaj për të rinjt fusha sintetike nuk është problem, sepse e kanë mundësinë të stërviten në fusha të mira. Në Shkodër bie shumë shi dhe fusha sintetike të jep mundësinë të stërvitesh në çdo lloj mënyre. Drejtori teknik i ekipeve kombëtare foli edhe për rritjen e numrit të futbollistëve të huaj në kampionatin shqiptar, ku sipas tij një gjë e tillë rrit konkurrencën në futbollin ton. Do ketë më konkurrencë në superiore, por do jetë edhe një punë më shumë për drejtuesit dhe trajnerët e akademive në mënyrë që ata të punojnë më shumë dhe ata futbollistët cilët dalin nga akademia ta meritojnë të jenë pjesë e ekipit të parë. Ndërkohë, koordinatori teknik i Akademisë Llaznia Ndreqim Shtubina tha se ky leksion i drejtorit teknik të ekipeve kombëtare shërben pozitivisht për trajnerët në të ardhmen. Po është diçka pozitive për akademin ton, sepse shkëmbejnë eksperiencat edhe besoj që do jetë diçka pozitive edhe gjithmonë janë të mirëpritur në akademia jon. Besoj që do vinë dhe do i shpalosim planet e akademisë tonë edhe si funksionon akademia jon. Është një takim i thjeshtë për të tregu se si punohet në Shkodër dhe do thjesht që shkëmbim eksperiencash edhe për të zhvilluar sa më shumë edhe për të marrë mendime të reja për me zhvilluar elementet e ri. Ky leksion organizohet në sallën e konferencave të stadiumit Loro Buriçi, ku morën pjesë drejtuesi dhe trajnerët e Akademisë Llaznia.